Mirë, jemi e kthyer sërish drejt për së drejti, së pari duhet njohim zhvillimet më të rëndësishme deri në këto momente. Titujt kryesor. Ministrja e Financave, Delina Ibrahimaj, në një konferencë për shtyp deklaroi se gjatë vitit 2022 për shkak të ecurisë së mirë ekonomike dhe të ardhurave në buxhet, borxhi publik arriti në nivelin 64% të GDP-s nga 74% që ishte në vitin 2021. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Tavlan Balla, ka komentuar lidhjet e ruse të Monika Kryemadhi duke thënë se prokuroria duhet kishte nisur hetimet. Ai tha se Kryemadhi duhet kishte dalë dhe të sqaronte pasi kanë dalë aksionerët që janë në listën e zezë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kryetari i komanduar i Partisë Demokratike, Enkeleda Libea, i ka mbledhur grupin parlamentar për të diskutuar mbi përgatitjet për fushatën zgjedhore të 14 majt. Në mbledhje nuk janë paraqitur deputetët që kundërshtuan daljen me kandidat për bashki, por vetëm me listat për këshilltar bashkiak. Në një tryezë për shëndetësinë, kreu i Partisë Lirisë Ilir Meta tha se ky sektor është në kolaps të frikshëm për shkak të politikës aventureske të qeverisë. Ai rikujtoi periudhën e pandemisë ku sipas tij qeveria falsifikoi shifrat e të vdekurve, ndërsa familjet shqiptare shpenzuan shumë për të kuruar. Lideri Bielorus, njëkohësisht aleati më i ngushtë i Vladimir Putin, Aleksandr Lukashenko, ka deklaruar se në Ukrainë duhet të ndalen luftimet pa asnjë kusht, pasi po rrezikojmë një konflikt i cili mund të përshkallëzohet dhe të kthehet në një luftë të re botërore. Mirë, ndalemi tani më gjerësisht. Kandidati i Partisë Demokratike Zyrtare për Bashkinë e Tiranës, Roland Bejko, i ftuar dje në Studio Live në Report Televizion, ka dhënë detaje se përse ai ka vendosur të kandidojë, madje duke u shprehur se nuk do të tërhiqet nga gara siç kanë bërë disa kolegë të tij pas presioneve sipas tij të Berishës.